Unë ajo plaka madhe ka qenë si një ritual për me ndëgju një band të madhe, një Deep Purple, një Led Zeppelin, dhe është kriju ajo mendësia, ajo kultura, e cila mendoj që është vlerë. Po, ju thatë që këto i ruani ende në shpe të e pas parasysh lidhjen të ende, po thu që kjo pjesa muzikës rock është trashëgimi edhe në familje. Krit familja te muzika rock. Po shikoni, në fakt është një trashëgimi, po e ka lindë për meje se baba jam edhe nana jeme, ku kon fillu unë me ndëgju rock në vitin 72-73, ata thëshin utranu djali. Mirë po, fëmijët e mi gjatë rritjes, kushtimisht me thonë kanë qenë bombardu me rock muzikë. Po. Edhe vajza edhe djali që janë rreth 30 vjetë, kanë dëgju non-stop, edhe më një farë mënyrë s'kanë pasë se kam i ikë. Edhe të dyja ta janë adhuros të rock muzikës, edhe këto dizajnet, posterave, këto gjona i ka bo Elena, këtë vajzë se është dizajnera, jo? Të thotë është gjithçka ide e familjes totaj. Është një farë... Gjithë kune keni gjeshtë paka shumë. Është një farë vule e originalitetit. Pak atje, pak atje, pak atje, pak e kuroni, pak unioni, pak menoni, edhe jam shumë i sigur që do del një produkt me cilin do të bure me jo vetëm ne, për ndoshtë edhe këtë qyteti. Hapin e por këtë qyteti ma vënë, nështë të dalim pak edhe në për masat jashtë qytetit.